Shëndet Jeku, jemi një video tjetër. Këtë video do të flasim për aplikacionin YepCoin. Një aplikacion besoj që shumica e din, sepse ka diku tek një muaj, afërsisht një muaj që vetëm në TikTok, vetëm për këtë flitet, duke shpërdar linke, duke bë poste, se cili që të mundot bëjë sa më shumë lek. Dhe këtë video do të flasim për këtë aplikacion, në vërtet se sa fitohet nga postimet, nga like-et, nga referalet dhe se sa kam fituar për afërsisht diku tek 20 ditë për afërsisht nga viewsat që kam marrë tek memet që unë kam postuar dhe se sa është e vërtetë dhe se sa fitohet në këtë aplikacion. Dhe për më shumë që kam pa që kam hedh video, kam postu se sa kam fitu, shumat më dhoje diku tek 5.000 euro, 6.000 euro, nuk e di se sa është e vërtet, po edhe në qofë se fitohet dhe të arrijen vetëm nga ato njerës që kanë audiencë të lartë edhe bëjnë shumë referale, edhe ndoshta mund të fitohen ato shumë, po prap nuk jemi sigur të atërhishin ajo, sepse si që dim, në internet mund dalë qdo gjo, po e qdo gjo është e vërtet, po gjithsesi, ne të kjo video dhe të shikojmë se sa fitohet nga postimet që ne hedhim aty dhe nga viewset që marrin edhe nga like-et. Shikojeni videon deri në fund edhe do të shikoni se sa un kam fituar për afërsisht 20 ditë. Te le të shkojmë videon. Bani subscribe, like, aktivizoni zilin dhe ndiqni videon deri në fund. Atëherë ju kemi në aplikacionin. Futemi tek aplikacioni dhe unë për momentin, do me thonë, total i kanë 5.800 like. Dhe postime, do me thonë, meme kam hedhë shumë, jam diku mbi 100. Dhe fitimet e mija janë, si që do me thonë edhe një reklama dalin, dhe me thonë janë diqësi të bezdishme, sepse dalin qdo kohë, që ose ti shtyp diqka, ato dalin. Dhe fitimet e mija janë 1.6 dolar, dhe me thonë 1.800 lek. Dhe diqka që unë kam vënë re, kam bëtë diku tek, nuk e di, vetëm 3 referale më kanë ardhë, kam bëtë diku tek 5 ose 7 referale dhe nuk më kanë ardhë. Dhe diçka që unë kam dhe në re është se në datë 27 shtator për 3.000 views, 3.300 views, që është 3.32k, 3.320 views, ka dhe ndiku të 400 lek. Dërsa, sot, për, do më thamë, më shumë se 2 fishi, diku të 7.000 views, 6.820 views, ka dhe vetëm 100 lek. Që është më shumë se 2 fishi, për 3.000 ka dhenë 400 lek, ndërsa për 7.000 ka dhenë vetëm 100 lek. Sa vjen edhe aplikacionin po bie poshtë, sepse mbajshi vetëm nga referalet. Shumë janë regjistru dhe shumë e vështirë me gjithë njërës tjërë me i qu referalet dhe me u regjistru, sepse janë të regjistru njëherë këtë kjo aplikacion. Edhe për 20 ditë e kam bërë 1.800 lek, cilët nuk javlen fare, është humbje kohë të merresh. Tu vetëm ata influencerat, do me thanë ato që ndishën nga shumë se sesion influencerat, ato që ndishën më shumë në TikTok, që kanë djekësa, followersa, mund të fitojnë diçka nga kjo. Po me këto nuk javlen të merresh fare duke postu meme apo duke pa videot, sepse nuk jep fare, sa don edhe aplikacionit pagon gjithmonë më pak. Edhe kështu, nuk e për t'i bëhë kur 10 dolar me i trejqet 10 dolar. Unë për 20 dit 1.800 lek, kështu që nuk jep lem fare të merësh me këte. Si që shofin, janë vetën 3 referale që më kanë ardhë, edhe diku të 5 ose 7 tjerë nuk më kanë ardhë fare. Ky është dhe fitimi për 20 ditë, 1.800 lek. Kjo për ishte dhe video, shpresoj t'ju këtë informuar sa do pak,
është sidhja juve që ose doni të mbani ose jo, po që nuk javlen me kash. Bani subscribe, sa më shumë like dhe shime në videot e radhës.